Se kjo e zezë, jo bëqela me këtë gold komplet do Mos ishte ka thënë ai 200 gram. Shumë nice. Ka shku 1.8 kg. Nëse mos bëhesh me nerva dhe Nëse të shkon me formatin tënd. Shkon me formatin. Që të shkon me formatin. Pa e llogaritëm. Kot se ka ble bastun. Ka qenë një kongë gjaje me bastun, po sa më mend tash. Plaku mere. Ja. A e ke pa personazhin e ri? A ma men filmin me Bruce Lee në 1978 Big Boss. Atë me pasqyrat. Shëndet. Do me ba atë keqin e shtëpisë. Po kam frikë se sonte tash e ban keqin në makinë. A e fituesi Big Brothers, Mateo, Mateo. Bravo, bravo. A di pse më pëlqen? Se sa do të kam ra, je përshtat, a kupton dhe ke marrë mesazhin që duhet me kriju personazhin tënd, tamam. Timin e kam unë. Po jo, jo, se kishe, po s'nimosha unë. Po, po, pa tjetër. Ashtu pra rri, he. Në isha tjetër, do, në Ashtu rri. Po shyqyr që i hike Brikenës, vlla. Po do e testoj edhe Brikenën, për më t'u afru, mo emen. Ta shof sa ja, sa i aftë je. Ti më duket se je ti kavja këtu, e. He? Je ti kavja në këtë shtëpi. Kafja? Kavja, kavja. Kavja, ça kavja? Po, kavja, ajo që merret për eksperiment. Se s'di shqip. Se di mirë, e kam sinqerisht. Në, edhe po fëty faqen. Ika. A që takona mas, takona mas dite, po dali që. Po, punë të tuja janë të mija, to.